Mendoj që sa më shumë të gërmohet në Durrës, aq më shumë histori të nxjerr. Disa shtete nuk kanë interes që të gërmohet në Durrës, këtë e di fare mirë, dhe unë jam përballë me Vangjush Dakon në sallën e Komisionit Parlamentar dhe i kam thënë: "Vangjush, ku e merr rrogën, në Beograd apo në Athinë? Me këtë që po i bën Durrësit. Është qyteti më i rëndësishëm i Shqipërisë. Prandaj kam dalë këtë protestë. 2017 se kanë kaluar 8 vjet. I merrnin inertet dhe i hidhnin në det. Nuk ishte leje mjedisore, vazhduan gërmimet me skavator, me matrapik në një nga zonat që duhet punohej me spatul dhe me penel. Kam fol me arkeolog ndryshëm dhe më kanë thënë po bëhet masakër. Vija çdo ditë, i nderuar, nga Fushkruja në Durrës për të bërë protesta. E kemi gdhirë te Torra Veneciane, ku Dako na ka çu njerëz për të na rrahur. Kemi çu njerëz në spital, ka çu grupe paramilitare aty. Ka qenë një qëndresë qytetare përballë betonizimit, i një grushti njerëzish. Shkuam gjykatë, se kemi luftu dhe me pushkë dhe me penë. Pushka ishte protesta, pena ishte gjykata administrative. E fitum vendimin e parë për pezullim punimesh. Ishte çmenduri dhe këtu fitoi betoni përfundimin. Aty unë kërcënohem nga një individ këtu në Durrës, që mos merrem me këtë çështje.